Përjashtimi i papritur i Kristit nga shtëpia e Big Brother VIP Albania ka tronditur banorët dhe publikun. Vendimi u komunikua përmes zarfit të zi të lexuar nga Brikena, ku u njoftua përjashtimi i menjëhershëm dhe anulimi i televotimit në fuqi. Por mënyra dhe koha e këtij vendimi kanë ngritur shumë pikpyetje. Çfarë mund të ketë ndodhur? Fakti që televotimi u anulua papritur sugjeron se mund të ketë pasur një zhvillim të ri në orët e fundit. Në raste të ngjashme, përjashtimet e menjëhershme lidhen zakonisht me një shkelje tjetër të rëndë të rregullores, një situatë që cënon sigurinë e banorëve ose një vendim personal të konkurrentit për t'u larguar, që formalizohet si përjashtim nga produksioni. Anulimi i televotimit le të kuptohet se diçka më urgjente ka ndodhur. Zarfi i zi zakonisht përdoret për komunikime të forta dhe vendime drastike. Kjo ka shtuar dyshimet se pas këtij vendimi mund të fshihet një situatë që publiku ende nuk e ka parë në transmetim. A kemi të bëjmë me një tjetër shkelje të rëndë? Përgjigjet pritet të jepen në spektaklin e të shtunës, ku me shumë gjas do të zbardhen detajet e plota të këtij përjashtimi që ka ndezur debat në rrjet.